Së fundi, dua të bëj dhe një komunikim me ju. Kur unë nisa rrugëtimin tim të kësaj maratonit gjatë prej 3 dekadash politike, 30 vjeçarët që janë në këtë kongres s'kishin lindur akoma. Kur unë nisa këtë rrugëtim, 5 vjeçarët e 91-shit sot janë 35 vjeç që janë këtu. Kur unë nisa këtë udhëtim, 10 vjeçarët e 91-shit sot janë 40 vjeç dhe ata janë me shumicë këtu. Kur unë nisa udhëtimin tim, adoleshentët 15 vjeçar sot janë 45 vjeç dhe ata janë bërthama e Partisë Socialiste. Dhe natyrshëm, gjatë këti mandati që po përfundojmë, mua me mua ka bashkëjetuar një pyetje. Kur dhe ku unë, Gramos Rruçi, do të deklaroj fundin e kësaj maratone time politike? Pasi çdo maraton ka startin e nisjes, ka dhe finishin e mbritjes. Prandaj, miqtë e mi, unë kam zgjedhur sot se s'ka më mirë se sa 30 vjetori i Partisë Socialiste të Shqipërisë. S'ka më mirë se sot që ne kemi fituar mandatin e tretë të qeverisjes. S'ka më mirë se pas disa muajsh unë kam dhe një përvjetor tjetër personal, 7 vjetorin e lindjes time, që të deklaroj këtu para jush se në 9 shtator që fillon legislatura re, nuk do të ushtroj më mandatin që më ka dhënë Partia Socialiste dhe Socialistët Shqiptar të Qarkut Fierit, dhe se nuk do të kem ambicjet për të qenë në asnjë organ të zgjedhur ekzekutiv të familjes time politike që më ka dhënë kaq shumë në këto 30 vjet. Prandaj, për të mbyllur, më lejoni të falenderoj gjithë bashkëpunëtorët e mi që unë kam pasur fatin në këto 30 vjet. Të falenderoj edhe një herë Fatos Nano dhe Edi Ramën, që unë kam pasur privilegj të jem bashkëpunëtori i tyre i krahut djathtë. Të falenderoj me gjithë zemër çdo socialist, nga Veli Poja deri në Korispol, se ata kanë qenë suporti i vërtet dhe mbështetja e vërtet për mua, dhe të kërkoj një herë shëndjes kujdo që me ndonë se unë gjatë këtyre 30 vjetëve s'kam plotësuar pritshmëritë që ai ka pasur ndaj me. Të falenderoj për të parë dhe të fundit e bikta, bashorten time, vajzën time, djalin tim, të cilve, si çdo politikan, po unë më shumë u kam krijuar shumë shqetësime në këto 30 vjetë të jetës time politike. Ju garantoj të gjithëve se aq sa të mpunoj mendja dhe zemra, do të jem dhe do të ngelem një socialist i denjë, do të jem një familjar dhe mbi të gjitha një gjysh i përkryer për miqin time, për herën time dhe për rojnë tim, se jam tre herë gjysh. Roft, shi socialistë shqiptar, gëzuar 30 vjetor i socialistë shqiptar në gjithë teritorin e Shqipërisë, roft Shqipëria.